Kjo e përjetëson pushtetin për vetë si përshtypje, pa vërësisht rëthanave, edhe në Shqipëri dhe kudo tjetër. E dyta, të kërkosh që alternativat dhe reja, fillimisht kene edhe kapitalin e fuqishëm, kene edhe planin e detajuar se si do të veprojnë me ligjet të ndryshme dhe situatat ndryshme do balvaqohen, të dinë edhe se si do të qeverisën, si do të marin vendime, kjo praktikisht është kërkosh që të mos ketë kur alternativat reja. Në Shqipëri tashmë me ligjë janë vënë alternativave të reja, janë vërë detyrime të cilat janë gati të pakalueshme. Pra tashmë me ligja të pengohen, nuk mund të adhish të i para prakisht se si do të qeverisës. Jo kur je alternative re, po as kur je alternative së Sepse qeverisja vazhdimisht ka logikën e sajtë të mëson duke bërë me rëthanat që të paracitën. Ne po plasim për alternativën morale, pikrish sepse ajo që duhet të fillimisht, të duhet një vij e qartë morale, pra le teme një bashkësi vlerash, mos talëm këtë moralin të pashpjeguar, po një bashkësi vlerash ku dikush në nëshkruhet dhe ka dhe mbështetë si të vetë për ato vlera. E, unë është shopë që në Shqipëri dëshira për, për alternativa existon, e gzistën, a, a marim pjesë shumë njerëz në zjedhë. Në dëshira për nevojë. Ndo është ta marim, po ta marim pjesë si njërë, shumë njerëz si në zjedje, sepse marim pjesë shumë njerëz edhe dhe njetë. Kjo nuk do të të që jetë është e mirë, këtë dhe ne. E, Ka një gjë, edhe të statistikat për po të shofim, nëse shojmë që është duke rënë numri i votusve prezent në Shqipëri dhe porritë dhe migracioni dora dorës nga vitin vit, kjo është tashmë shfaqja e një revolte. Valigje e bërgatje për tikur jashtë është zvencim i gurit që përdoret në protest. Janë njerës që nuk duan të gjënë gurin, sepse nuk duan të kontribojnë në dhunën që tashmë e gzistën e këtu brenda, nuk duan të, të qenë këtë dëndë luftë civile, se po ju duke të pamundur ndryshe, edhe thonë, e lash fare po iki. Rudina, ja, uh,